Jemi këtu te klubi i Tiranës ku çdo ditë stërviten me qindra fëmijë, të cilët kanë një ëndër, kanë një shpresë, duan të bëhen futbollistë më dhenj. Por në fakt në klub kërkojnë që t'i bëjnë njerëz më të mirë dhe kjo është shumë e rëndësishme. Fakt Tiranës si asnjëherë tjetër ka 3 ekipe që janë shpallur kampion, U13, U15 dhe U19. Madje këta të fundit do të aktivizohen, do të luajnë në Champions League. Te Tirana punohet çdo ditë dhe kjo është e rëndësishme. Që të ketë futbolist cilësor, por dhe qytetarë të denjë në të ardhmen. Zoti Amadaj, rezultate impresionuese të klubit Tiranës në akademi, çfarë ndodhur çdo ditë që keni arritur diçka të veçantë, duke nxjerrë 3 ekipe kampion si asnjëherë tjetër? Është vërtet që është hera parë që kanë dalë 3 skuadra kampion, por e gjithë kjo merit shkon sportistave, lojtarve, sepse kjo është pasuria e klubit, kjo është pasuria e akademisë. Pa diskutim që edhe pjesa drejtuese dhe trajnerat kanë bërë maksimumin dhe kanë qenë shumë serioz në që nga fillimi i kësaj pune dhe deri tani në këtë në këtë fund kampionati ku ne jemi kurorzuar me tre titull kampion të moshat, që ka ndodhur rallë, por është merite trajnerëve, të gjithë trajnerët bashkë me drejtuesit dhe sidomos Granda Lili që është njeriu që mori këtë iniciativë për ta marrë përsipër për ta drejtuar këtë akademi, ai na ka vënë në kushte pune që të punojmë me seriozitet dhe me ndershmëri për të përzgjedhur lojtarët më të mirë. Pra, baza e kësaj akademie janë seleksionimet e mira që janë bërë në fillim të vitit të kaluar, ku ne pavarësisht se patëm në shumë humbje, dëmtime, lojtarë gjatë të rrugës së kampionatit, por edhe disa largime, nuk e vuajtëm këtë pjesë edhe tani në fund të garës, ku atëherë duhen të gjitha forcat, por patëm element shumë të mirë në të gjithë organikën tonë. Ju jeni midis titujve kampion, apo jeni më shumë tek cilësia që bërni dhe kërkoni çdo ditë tek ta futbollistë, sepse gara është tjetër, cilësia është tjetër. Duke qenë brenda kësaj që ju sapo thoni, është vërtet që ne parimin ose objektivin bazë kemi sa më të çojmë sa më shumë lojtarë te ekipi i parë. Dhe në këtë periudhë kemi çuar një pjesë të mirë të ekipi i parë lojtarë nga U19-a, por edhe lojtarë që ndoshta nuk e kanë moshën e fundit në këtë vit, por edhe më të vegjël. Pra kjo është ajo që është një siguri për klubin, për të ardhmen e klubit. Pra janë një bazë mirë lojtarësh që do jenë pjesë e Tiranës, por dhe ndoshta edhe klubeve tjera që Tirana mund t'i çojë në provazime, por është një organik shumë e mirë lojtarësh me cilësi. Sa fëmijë janë në akademi? Sa stërviten çdo ditë këtu me ju? Është për ne, sepse formula e që ka vendosur federata në këtë vit është një formulë që e kushtozon numrin e fëmijëve, por ne jemi drejtuar gjithmonë te cilësia. Në akademi janë 360 fëmijë që aktivizohen, që stërviten çdo ditë. Dhe por ky numër mund të ishte edhe më i madh nëse formula do ishte ndryshe. Okay, këtu vin fëmijë të përzgjedhur, bëni llojësite për ekipet, si funksionon? Unë ja shpreha që në fillim që këtu çdo skuadër, edhe te kategoria 2 tek që ne kemi në kampionatin rajonal të Tiranës, edhe aty ka një përzgjedhje të lojtarëve, sepse me të vërtetë që te Tirana ka shumë prurje dhe ka shumë dëshirë për të ardhur për të luajtur për këtë klub. Unë shikoj që fëmijët këtu janë moshave të ndryshme. Besoj që është dhe një staf i gjerë trajnerës që punon çdo ditë. Po, është vërtet, jemi pothuajse mbi 30 persona që këtu çdo ditë angazhohen me përmirësimin e fëmijëve, duke qenë gjithmonë me një numër të reduktuar fëmijësh sepse punohet më mirë. Pra kjo është ajo që ne jemi munduar të bëjmë te Akademia Tiranës. 30 persona. Po. Ti marrin që nga moshat U7, U6 që fillojnë aktivitetin sportiv deri te U21-sha. Duke qenë 30 veta këtu, ju keni takime intensive me disë njëri tjetërit, si staf për të punuar, për të gërmuar, për të kërkuar? Në muaj në kemi është një praktik që Grandi e ka praktikuar, sepse aji është kryesori që bënd të gjithë koordinimin e pjesës e akademisë, dhe ne kemi çdo fillim muaj një mbledhje me gjithë trajnerët ku japim dhe marim informacionet për çdo detaj në çdo skuadër. Është e vështirë stërvitesh mirë, sepse zakonisht unë maj mend vitet më parë, jepni një top, stërviteshin diku, dhe kur shkonin në ekipet e para, fëmijët kishin
probleme dhe të elementeve teknik, taktik, nuk e di. Kjo është ajo që neve po bëjmë, sepse kemi aktivizuar përgatisat atletik që në moshën 16-vjeçare, 15-vjeçare, sepse mendojmë që pjekuria sportive, adoleshenca sportive të kalojnë në periudhën e ti real, pra të sportisit, nga mosha 15-vjeç deri në moshën 19-vjeç. Pra kjo është adoleshenca, ndërkohë që vita më përpara, kjo adoleshencë kalonte ndërmjet moshës 19-23. Pra kjo për këtë që po ju po flisni, kjo është ajo që jepte këtë deficit që kishin lojtarët e rinj. Kurse tani çdo lojtar i ulë 19-s është i aftë që të përballojë fizikisht një ndeshje të kategorisë superiore ose një stërvitje të kategorisë superiore njësoj si ekipi i parë. Okej. Besoj që duhet krenoni për disa emra që kanë dalë nga akademia, të paktën Muçi, Çelaga janë ndjem që kanë dalë nga Akademia e Tiranës. Për një punë e mirë gjithmonë te Akademia e Tiranës, por gjithmonë kërkohet që të shkohet përpara dhe të perfeksionohen këto punë dhe të arrijen në objektiva të tjera më të mëdha. Po ju them me bindje që akademia jonë ka lojtarë që do shpërthejnë shumë shpejt dhe do jenë lojtarë të ardhmes si në aspektin mental për të përballuar një ndeshje futbolli, por dhe mënyra se si ata interpretojnë një ndeshje futbolli dhe pa diskutim që talenti dhe teknika tyre i bashkangjitet kësaj gjëje. Që këtë vit ju keni furnizuar sërish me vitaniste ekipin e parë? Pra, është vërtet, në këtë vit ka patur mbi pothuajse 7-8 lojtarë që kanë qenë pjesë e ekipit parë, që janë thirrur me momentet caktuara duke koordinuar bashkë me akademinë ku kjo është pjesa dhe objektivi parsor për një akademi. Pse një djali i ri duhet vite te Akademia e Tiranës? Sepse akademi ka shumë, ka ndas klubet e tjera, ka Partizani, ka ekipe të tjera. Pse pikrisht duhet vi këtu? Këtu mund të vi se mund të gjej kushtet shumë më të mira, mund të gjej anën profesionale shumë më të mirë, mund të gjej atë që kërkohet në futboll, pra atë që ne jemi munduar ta koordinojmë në mënyrë perfekte, pra atmosferën, ambientin, ngrohtësinë që i duhet një sportisti për të shprehur aftësitë e tij dhe për të arritur objektiva. Kemi në dispozicion palestrën e klubit që do ta perfeksionojmë, kemi shumë gjëra që do t'i bëjmë në këtë vit që vjen, sepse gjithmonë kërkohet që tezësh me hapin e kohës. Pa diskutim që te Tirana kanë ardhur dhe kanë pasur dëshirë të vinë shumë sportistë, por besoj që në të ardhmen do kërkojnë akoma më tepër, sepse duke parë këtë lloj zhvillimi që po merr Akademia e Tiranës, do jetë një klub që do furnizoj dhe do prodhoj shumë lojtarë. Zotë Jamadhe, ju keni, naturisht, jetojmë në një shoqëri globaliste, kapitaliste, ku njerëzit dhe duhet paguen që të shkojnë në akademi dhe të vazhdojnë, por dikush që nuk ka mundësin ekonomike, dikush që ka talentin, por nuk ka xhepin, si mundet të vazhdoj? Ju keni menduar për ata që janë ekselent në futbol dhe nuk kanë asnjë lloj mundësie financiare? Gjithmonë ka një bursë për lojtarët që nuk e kanë këtë mundësi dhe për familjet që janë në nevojë. Dhe kjo bursë verifikohet shumë mirë nga ana e drejtuesve, sidomos nga ana jonë dhe e Grendit, që ai është koordinatori kryesor, ju a thash edhe një herë, ai e ka marrë për para këtë punë për ta çuar në nivele të larta dhe pa diskutim që edhe kjo pjesë është pjesë e kësaj gjëje dhe ne kemi shumë lojtarë brenda akademisë që nuk e kanë mundësinë familjet e tyre për ta përballuar pagesën dhe këtë gjë ja merr klubi përsipër. Dhe për mua një intervistë shumë e veçantë, duke u futur në botën e fëmijëve, të edukatorëve, të një klubi i cili kërkon rezultate, por natyrisht ka dhe rregullat në këtë akademi, sepse nuk është vetëm të bësh një futbollist i mirë, por të bësh një njerëz më i mirë. Është e vërtetë dhe duke pasur kaq shumë prurje dhe kaq shumë lojtarë dhe kaq shumë talente, gjithmonë ka lojtarë me problematika të vogla që mund të jenë arrogant, mund të jenë këto janë pjesë e lojës dhe pjesë e futbollit dhe prandaj jemi ne trajnerët dhe stafi drejtues që ti orientoj këto futbollista dhe ti çojnë në rrugën e duhur, pra të bëhen të gatshëm si nga ana mentale, si nga ana e sjelljes, si nga ana disiplinës, si nga ana e zhvillimit të tyre fizik, si nga të gjitha aspektet për të qenë afër dhe shumë afër futbollit profesionist, që ta kenë shumë më të lehtë penetrimin e tyre nëpër skuadra, por sidomos te skuadra e parë e Tiranës. Okej, keni fituar U13. Kush ishte trajneri dhe protagonistët? Protagonistët pa diskutim janë lojtarët, ata janë pasuria e klubit, ata janë që fitojnë trofet. Dhe mund të flas për shumë emra, por nuk dua të veçoja asnjë sepse por trajneri është Akil Jakupi.
ish futbolist i shjuar i kategorisë superiore në Shqipëri, ka luajtur me shumë skuadra, ndihmës trajner në kategorinë superiore dhe kategorinë e parë dhe sot është trajneri i U13-s që është shpallur kampion. Me jetën s'është vetëm U13-a, që ti marrin pak këto rezultate historike të Tiranës, është dhe U15-a. Në vitin e kaluar ka dalë U14-a kampion, kurse në këtë vit është U15-a që ka dalë kampion dhe është drejtohet nga Endri Ori. Është një trajner i ri me perspektivë, ka qenë ka shumë vite në fushën e treningut sepse ka filluar që i vogël sepse shkëputja e tij nga futbolli u bë shumë herët dhe ka eksperiencën e duhur, ka trajnuar nëpër akademi të tjera dhe kemi parë si një element shumë të mirë për të afruar në akademinë tonë dhe për të dhënë kontributin e tij dhe me të vërtetë që jemi shumë kënaqur nga puna që ai ka bërë. Okej, U19-a është e niveli më të lartë natyrisht, një suksesi më të madh, por edhe një pjesëmarrje në Champions League. Është për të rritë. Maja e piramidës në akademi është U19-a dhe ajo është skuadra që është më afër ekipit parë, se nga aty është ura lidhse me ekipin e parë dhe për këtë gjë jemi përgjegjësuar të gjithë dhe kemi kontribuar të gjithë që të mendojmë seriozisht dhe për ta bërë sa më mirë të punë. Besoj që kemi bërë mirë sepse do marrim kemi fituar titullin. Kemi fituar titullin dhe besoj që kemi në orbitën tonë shumë lojtarë që janë shumë afër ose në janë gati pothuajse për t'u ofruar ekipit parë. Unë do të thoja, ju vetë në çfarë pozicioni jeni? Stërvit në një ekip të vogël apo stërvit diku këtu apo jep një dorë atje? Unë jam kryetrajneri i akademisë. Si do të thotë? Do të thotë që merrem me të gjithë pjesën e akademisë, që nga U13-a deri te U19-a dhe jam trajneri i U19-s. Pra kam skuadrën U19-s, por jam përgjegjës dhe për gjithë akademinë për aspektin teknik të Ju keni drejtuar dhe ekipe të rëndësishme për sa i përket Superligës, a biznes superiore, si ta them futbollit të madh. Më duket se po shijon më shumë futbollin e të rinjve. Është vërtet, duke në radhë parë është presidenti Refika Lili dhe djali i tij Grendi që ma kërkuan që unë të jem pjesë e akademisë dhe të merrem me këtë pjesën e akademisë dhe më kanë dhënë një projekt shumë të mirë edhe një projekt shumë të mirë për ta çuar përpara. Është një punë kolosale që nuk besoj që do ta lija në mes, kam pasur shumë oferta për të lëvizur dhe për të shkuar dhe i kam refuzuar sepse me të vërtetë është një gjithçka që po më shijon shumë, është një punë që me të vërtetë është shumë voluminoze, por ka dhe cilësinë brenda që më bën të ndihem krenar sepse nesër pas nesër do ndjej dhe unë kënaqësinë kur duke parë lojtarë që do shpalosin vlerët e tyre në futbollin profesionist. Zotë Jamada, edhe unë shijova me gjithmonë të intervjistë ndryshe, larkë studiove televizive, në këtë ambient të duke të gjuar këta fmi, cilët vrapojnë mbas një topi dhe vrapojnë drejt shpresës dhe drejt ardhmes. Ka shumë shpresë për talentet e reja të futbolit shqiptar. Flasim me Akil Jakubin, me trajnerin e ekipit, për këtë sukses. Përshëndetje. Përshëndetje, Sulqe. Ne krijuam një grup të rinjsh, vitin që kaloi, me prurje nga disa ekipe dhe bazi kishte te Tirana dhe me kalimin e kohës fumë një grupë me kongrens madhe dhe me përbërje shumë cilësore dhe duke ardhur, duke kryuar një loj të organizuar mirë dhe me rezultate që na erdhën bas dhe arritëm të shpallemi kampion 2-3 javë parë se mbaroi kampionati me një diferencë me ekipet e tjera. Shpresojmë dhe vazhdojmë shkurtojmë grupin për vitin tjetër. Sa talent ka aty Akil? Ju punoni çdo ditë, gërmoni për të gjetur talente. Si shikon me atë syrin e specialistit? Shiko, Tirana përgjithsisht ka prurje shumë dhe do të gjesh talente që ekziston në Shqipëri. Ne themi që kemi një ekip shumë mirë, lojtar cilësor, dhe shpresojmë që me këtë grup të vazhdojmë lartë për ditë dhe nuk mos të ndryshohet baza. Më dhëmë baza që kemi të vazhdoj dhe shpresojmë të qëmë deri lartë farë në kipar. Absolutisht, kënajsi kur stërvit atë vejlit, sepse dike stërvit e ekipet të nivellit më të lartë. Po, ne fajkish unë jam morë me mëndë vend dhe me ekipet e para, por ishi dëshira ime duke parë që kisha një grup lojtarë që kisha stërvit, kisha 2-3 vjetë që stërvisha,
ishte dëshira ime që të mesha me këta dhe shkënaqësi e veçantë me këta sepse i prek ditë ditës me dorën tatë dhe i rrit vet. Kjo është shkënaqësi me. Duket jemi fat po shijon diçka të bukur. Po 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 po. Ne gjithë si akademik këtë vit po shijojm domethënë diçka që besoj të akademi tjetra këtë arrit me tre trofe të grup moshave ndryshme. Unë besoj se nuk e di, por është rekord për futbollin shqiptar. Ok, besoj konsultojnë dhe me njëri tjetrin gjithë një, duke marrë metodat më të mira të servitjes. Kjo është si themi thelbi dhe kryesoret e ekipit jonë që ne jemi grup trajnerësh, jemi shok me një tjetrin, konsultojmë me një tjetrin, ndajmë mendime me një tjetrin dhe shkojmë shohim ndeshjet një tjetrit. Kampion me U15, urime, suksese. Sa e vështirë ka qenë për ju që t'i nxirrni më të mirën këtij grupi? Puna është që neve nuk synojmë që të marrim kupën pa marrë thelbin. Thelbi është që ne të nxjerrim talente për më sipër, deri në ekip parë, duke vazhduar nga u të tjera më sipër deri në ekip parë. Ajo është gjithë gjeneza që ne duam të bëjmë. Pjesa tjetër pastaj vjen me punën. Sa talente ka Endri? Sa e vendetoni ju çdo ditë që janë djem talentuar dhe premtojnë për të ardhmen? Ka, punojnë. Mund të them që ke U13 kemi profesionist në plot kuptimin e fjalës. Punojnë, marrin regjim, investojnë, prindrit investojnë ke edukimi i tyre sportiv, përveç se edukimi normal. Është shumë e rëndësishme që edhe neve t'japim frymën e duhur që këto të bëjnë njerëz të mirë mbi të gjitha, pastaj dalin dhe futbollist. Aty kapet dhe talenti, janë gjëra që janë dukshme, duket kush punon, duket kush ka pak talent. Edhe gjithçka është e mundur. Ka bashkëpunimi të trajnerëve këtu, ai që ka 13, 15, 17 metra gjithë me radhë si funksionon? Patjetër, ka qenë jashtëzakonisht si jo çdo herë ky vit, sidomos ka qenë jashtëzakonshëm nga bashkëpunimi të trajnerëve, mirëkuptimi, stafi ka qenë shumë mbështetës për ne, që nga administrata deri ke trajnerët, po sidomos ky vit ka qenë jashtëzakonshëm. Kristian Muja, kapiteni i skuadrës U13 ju dolet kampion. Sa i gëzuar je që dolet dhe fitua titullin? Shumë i gëzuar. Jam pasi edhe çunat që kanë punu fort, kemi punu fort dhe ja kemi dalë me sukses. Që të bëni kampion, stërviteni shumë orë në ditë? Po, bëjmë një orë gjysë stërvitje, po? 4 herë në javë, edhe okay. Një herë fundjavë kemi ndeshje. Si është tu atmosfera, si kaloni me njëri tjetërin? Me njëri tjetrin kemi një shoqëri shumë të mirë po? Dhe mirësjellje për njëri tjetrin. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Fakt, kush kanë qenë lojtarët aty që kanë luajtur më mirë te ekipi juaj? Është Raul Hakaj, që është golashënuesi i po? Kampionatit. Po? Edhe është Sulmus Qendrë, është lojtar shumë i mirë. Okej, okay, i dëgjoni profesorin gjithmonë me stërvitje çfarë bën? Po, e dëgjojmë profesorin sepse ai na do të mire ne për të bërë kampiona, edhe kur të rritemi. Super. Ke një ëndër ti? Do të bësh lojtar i madh? Me këtë do të luash? Unë kam qef me të luaj me ekipin e Milanit, në Itali. Kampioni Shqipëris, përshëndetje, suksese? Përshëndetje, si jeni ju. Faleminderit, ne jemi shumë mirë. Po ju si ekip, si ndjeni tani që jeni kampion? Ne ndihemi shumë mirë sepse kemi punuar një vit gjatë të lodhshëm, me sakrifica me mund, gjatë gjithë kohës kemi qenë në ndryshimin e trajnerit dhe në ndryshimin e stafit teknik dhe gjithmonë asnjëherë nuk kemi ndarë nga njëri tjetri dhe gjithmonë kemi qenë grup. Që duke filluar që nga U13, U14, U15 që jam unë dhe më lart kemi qenë shumë të mbledhur me njëri tjetrin dhe kemi punuar shumë mirë. Sa gola shënove këtë vit? Këtë vit nuk ishte vit shumë fatmir për mua. Shënova 10 gola sepse vitet e tjera kam qenë gola shënues gjithmonë 27 gola, 28 dhe ka dhënë për shokët më duket, paske prodhua asist. Këtë vit kam bërë shumë për shokët dhe shumë për ekipin sepse nuk duhet të jem një lojtar individ, por duhet të jem duhet të luajmë gjithë për një, jo një për pozicion ideal. Pozicioni ideal shënues qendra. Shënues qendra. Okej, pse ndihen këtu mirë të gjithë të Tirana? Çfarë ndodh në klub? Sepse ne jemi siç e thash më parë, ne jemi të gjithë bashkuar dhe punohet mirë, duke filluar nga trajnerat që flasin me lojtarët, ndjehen afër me lojtarët dhe punohet shumë mirë, shumë mirë se në akademitë e tjera. Ke një ëndër? Po, kam një ëndër, ëndra ime që të luaj te Real Madridi dhe për fasë Shqipërinë. Ariel Krajka, sulmues U17, kampion i Shqipërisë. Po. Ndihemi shumë
krenar dhe shumë të lumtur për këtë arritje që kemi bërë me ekipin. Jemi lodhur goxha, sidomos ne dhe stafi teknik, cilët janë pa lodhur që të arrishim këtë gjë. Ariel, sa e vështirë ka qenë për ju që të shpallëshit kampion? Goxha vështirë në fakt, normal që kampionati është profesionist dhe nuk të falin, çdo pikë është e rëndësishme dhe ka qenë një kampionat shumë i gjatë dhe i lodhshëm për gjithë. Okej, jeni si një familje këtu në Tirana, ka atmosferë, ndjeni mirë në klub? Normal, jemi familje madhe, të gjithë e duam njëri tjetrin si vëllezër. Një stafi teknik, drejtuesi sportiv, trajnerët, sportista, të gjithë jemi gjithë një familje madhe, nuk na mungon asgjë. Si një ëndër? Ëndra është të luaj në nivele më të larta sportiste, profesioniste, si një lojtari i Tiranës, me Tiranën e madhe sigurisht, po edhe më lart. Elin Çehaja, kampion me Tiranën, i dhe kapiteni i U19. Jemi një shumë të lodhur që dolëm kampionat dhe sollëm sërish trofeun mbas 20 vitesh. Për këtë punë falenderojm stafin, trajnerin dhe nuk na ka mungu asnjë gjë, si nga ana profesionale dhe jashtë saj. Si jeni këtu te Tirana? Jeni si një familje? Si kaloni këtu? Jemi si një familje e madhe. Ata na kanë respektuar, na kanë ofruar çdo gjë dhe nuk na ka mungu asnjë gjë, si nga ana profesionale. Pse pak për ekipin? Kush ka qenë ata çunat kryesorë që kanë bërë lojën që ju shpallët? Kampion sepse do luni edhe në Champions League tani, ha? Të gjithë kemi meritat tona sepse të gjithë kemi luajtur, po jemi shumë të lumtur që e nxorëm kampion. Okej, okay, kapiteni nuk i dakë, gjithë jo. Bashkë, ha? Okej. Okay. Si është fryma këtu te Tirana, fryma? Jemi shumë miqësuar me njëri tjetrin, rrim si para shërbimit, si mbas shërbimit. Dhe profesori na ka ndihmuar shumë që ne të jemi me njëri tjetrin afër. Do arrini rezultate në Europë tani, në Champions League? Do vazhdojmë punojmë dhe shpresojmë që po.